Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje, si keni ju? Përshëndetje, mirëmëngjes, mirë, javë të mbarë, ju uroj, më thuaj. Gjithashtu. Flitet për një shtet mrena shtetit. Po. Ajo që qytetarët duhet ta marrin më tepër se seriozisht, nuk është sepse sot kryeministri i Shqipërisë jam i binun sa është drejt asaj prirje, si me thanë zotim i tokë ashtaj dhe jo zotnat si besojnë shqiptarët apo kush do kjofë në përbot. Dhe jam i binun drejt saj ashtë si shumë shpejt dhe shpalët vetë engjel dhe të besojnë në dësimin e ti. Nuk e ka fjallën asniherë për besim, por qëllimi i ndërtimit një shtetë veçuar është vetëm për me siguru vetë vetën dhe bandën e ti nga vjellit, nga ma globalet që kanë ba, dhe mos kënë që atu bajnë spaku askush. Është një stroft. Nuk e shikoni më shumë si diçka që ka të bëjmë, nuk e di me tolerancën fetare, me diçka shpirtërore. Pa tjetër. A munëm, sa a thani Adiram, sa ja. Nuk e shof kryshe vetëm se po të flisim për tolerancë fetare dhe po të lutëm, po të flasim për këta gjana nga këta njërës që s'kanë ba për me shkatru fenë në Shqipëri, atër na do t'i thojmë vedit i marrë dhe asgja djetër. Nuk munesh me thanë, edhe të shkatrunën, edhe të vranën, edhe të nalunën besimin, edhe këta dojnë me të ba t'ashtë tolerancë fetare. Është gjajas macje sharake që mundodhin. Përvesë se stroft, mu më shek ta për vedit nuk asgja djetër. Por ajo që unë duhet e thëmë, sepse ka kosi së kam polë, të lutëm. Duhet e thëmë, është në lidhje me pensionistat. Në lidhje me pensionistat. Pensionistat e Shqipëris, erdi dita dhe këta si marë pensionistat e botës, të jenë dikushi, dhe të kenë mundësi me ble dhe me hinë tregë dhe mësë vetë saban mali, saban produkti. Për vetë faktin, sepse talavaja atyre pa të suksesë. Nuk kje rritje male, po kje vlerë male si u la pensionistave, sepse në rritje me rogat trefishou dhe i ka trefishou, kurse pensionistat, njerëzit, që e votojnë nga parimi i tyre partijen verë, këtyre u la thjesht një buke gjys. Kja shumë të sharake dhe shumë ullse dhe shumë talse dhe të lutem. Ajo që dua nga pensionistat dhe dua nuk e mendoj atë moshë se nështë anikojnë edhe probleme tjera në krye, duhet që t'jen në një farë forme të organizuar, që mos t'jen asiherë për me votuar, po t'jen vetë vetja, dhe ta din t'a kërkojnë vetë vetën, sepse e shohim medje, e shohim gjithkun, gjdo t'a lava si dhe kryministri, jepet ma me vlerë se sa pensioni dhe rritja pensionit në Shqipëri. Faleminderit për telefonatën. Marim tjetër opinion në studio, mirë më gjësë për shëndetje, si e vlerësoni iniciativën për sovranitet të urdirit Bektashi, apo për krimin e një shtetit urdirit Bektashi, një shtetit brënda shtetit pra modeli Vatikanit.